Kam qenë në 2023-ën, kam qenë 14 vjeçar, jam konë në BFA Bay Dortmund, jam konë në prova 3 ditë, atë prova i kam kalu me sukses, ekipi është jashtëzakonisht shumë është i mirë, kalon shumë përshtypje të mëdha, shpresoj që me shkua pet. Një detaj prindja Luli ma tregoi shumë interesant, ta kur jo mbo matit e gjithçka tjetër, ka dalë që përgatitja është kur e ke pas moshën 14 vjeçare si një 16 vjeçare. Po, përgatitja atje mi kanë bo mosat me dur, me zgjotje, me të gjitha. Atëherë kam qenë 14 vjet e gjys, kur më kanë dalë testet, masi i kom bo, më kanë dalë 16 vjet e gjys. Domethënë përgatitja fizike dhe gjithçka tjetër ka dalë te çaja mosh. Po, te çaja mosh ka dalë. So ka qenë interesant më kalu provat atje, çka realisht në çfarë fushat kanë testu ose çush ka shku krejt kjo matje këto sene? Fusha u konë jashtëzakonisht shumë e mirë, fushën e kom bo provat ku stërvit ekipi i parë i Dortmundit. Fusha me bori sintetik që është. Një është sintetik, një është natyral, po aty ka posë edhe shumë fusha tjera. Po aty kam kalu shumë mirë, me për tjerat që i kom po atje që janë, kanë shumë talent muaj.